Tradhia, lufta, knasia dhe pasione. Këto janë disa nga emocione që gjallojnë çiftin e knasive të tradhis. Shkruar nga rusi, Valentin Krasnogorov. Pjesa e cila risjell pas 7 vitesh në teatrë regjizorin Lorin Terezi, është zgjedhur prej ti, jo vetëm për provokimin, por dhe për shkak të tematikës që ne dëgjojmë shpesh në përditshmërinë tonë. Unë nuk mbi një histori dashurie, sigurisht në dramaturgji gjërat nuk duhet të shkojnë fjollë, nuk mund të shkojnë fjollë, në këtë rast pengesa është që këto dy dashuruar janë shkeles kurore. Dhe sigurisht janë dy personat pa fajshëm për balë ndjenjave të tyre. Nuk mendoj që është një komedi tipike humori, unë më shumë e konsideroj si një komedi të trisht, për faktin se ato personazhe, dhe më thëmë, kur flitet për dashurin, nuk është tradhia si fenomen, si ves që ti do të kesh larmine e të ndryshuarit, e provuarit këti emocionit. Kujdes e ka porcelana të kuti! Ne më gati të bëjë gjithë shka në sot, kushte ti më para e lemërot ke kujdes! Regjizorit thot se e ka ndërtuar më shumë në këndvështrimin e njeriut, larg moralit të ditës. Është egoiste, por prandaj thash janë disa fakte shumë provokative brenda që dëgjojmë pjesën. Ai ka lënë fëmijën e smur dhe ka shkuar takoj dashurën. Ose edhe më tutje për shembull, ajo është duke u martuar të nesme dhe është me dashurin shtrat. Domethënë, të gjitha këto po ti shikosh në mënyrë tërthorazi nga jashtë, duke parë me një po bëre pak skeptik për të parë për të qenë pak moralist, domethënë duken shumë fakte shumë të rënda. Por në momentin që mes këtyre kur shikon ato puthjet e zjarta, ato deklaratat që unë sjetoj dot pa ty ose më bëj, fillojmë të mendojmë që këto janë të pafajshëm ndaj kësaj sepse kjo është ndjenjë, kjo nuk ka të bëjë me racionale. Po dëgjoj që na thret të gjithë në ditën e emër. Ai është i dashur për Sofien Gjema. Po, është e njëjta gjë. Kupton atë. Gjithmonë kam menduar se është budallëk, ti je xheloz si për burrin dhe për gruan. Mendoj që këto njerëz, duke qenë mendje hapur, të pranojmë që këto kanë rënë pre në këtë gratskën e dashurisë dhe nuk ka se si të jenë fajtor. Kurse ti nuk arrin dot të shtysh atë ditë ditën e dasmës, qoftë edhe për një ditë vetëm. Ti e di shumë mirë që jam me dasmë ta braktisë atë burrë. Do ta bëjmë më njëherë, kishte një pasardhë të mirë. Shpirt, lutem. Po mos shpirt. Aktoria Kristiana Dodaj thotë se në skenë mora përsipër këto halle. Që ti them lam të mirë bashkëshortit në ditën e dasmës, por në jetë uroj të mos e përjetoj këtë përvojë. Tani jam shumë i lumtur që arrita punjo se kush je. Është vërtetë nuk e kam provuar, në jetë jam shumë fri dhe nuk do të pëlqente ta provoja se është stres në vetes, nuk jam tip që i futem hallet. Një muaj para martesës thova për herë të parë në jetë çfarë është dashuria dhe ç'është burri. Në rastin konkret është e kundërta, në një farë mënyrë e kundërta zgjedhjeve të mia, sepse realisht gjithë peripeci që merr përsipër personazhi, unë në realitet nuk do i merja përsipër. Do doja të rija më rehat. Do kisha qenë, po të mos kisha njohur ty. Ti e dashuron? Ne i përshtatemi njëri tjetrit. Pyeta, ti e dashuron? Nuk të dashuroj ty. Personazhi është shumë kompleks. Ka shumë gjëra, ajo gjendet në disa situata që unë nuk jam gjendur, por nuk është se nuk bashkohemi diku në perceptime dhe në mendime dhe diku tjetër ndahemi. Kështu që nuk do e quaja personazhin 100% jashtë vetës, sepse asnjë personazh asnjëherë nuk është 100% jashtë vetës. Ka gjëra ku bashkohen dhe ka gjëra ku ndahen. Në çfarë orë shkoni zakonisht në fjellë? Zakonisht? Kemi filluar akoma të mesë. Po nesë. Rreth orës 11. Mirë, në 11:05 do të bëj një telefon dhe përgatitur për një bisedë. Ndërsa Ledion Zoj thotë se kjo është një histori dashurie, drithërimave të saj nuk mund t'i shpëtosh lehtë, edhe kur ke imunitetin e martesës. Si u ndjeve në këtë rol? Si tradhtar? Jo, nuk është, u ndjeva shumë i dashuruar nga partnerja, u ndjeva shumë i dashuruar nga regjizori, shumë i dashuruar nga pjesa tjetër nga teknika, sepse e tillë është shfaqja. Flisni për dashurinë, për shkakun pse këta po tradhtojnë. Nuk u ndjem të tradhtuar se po tradhtonin partnerët. Në një moment caktuar të pjesës, tradhtojmë dhe dashurinë. Dhe ne nuk e mundohemi të sakrifikojmë për këtë dashuri, deri në një farë momenti, deri sa arrin dhe partnerët me njëri tjetrin, thonë që nuk munde më. Jam shumë i lodhur, thotë. Ezaurimi i ruajtja nga njerëzit, frika nga situatat ndryshme që këta i ruen jashtë
këtyre mureve ku këta takohen, sjell edhe ndarjen e tyre në dashuri, domethënë që thon stop më. Regjizori ka zgjedhur që pjesa në koncept të vi intime, ku spektatori është survejues i marrëdhënies së tyre. E në fakt kjo shfaqje tregon më së miri se një marrëdhënie nuk e mban thjesht martesa, por dashuria dhe sinqeriteti reciprok. Të greshi nuk flet tani, ha? Se nuk flet tani. Mendoja se sa të lumtur do të ishim, po të ishim bashkë.